Avokat, një debat mjaft i ashpër ka shpërthyer në Shqipëri pas propozimit ose më saktë vendimit për hapjen e një konsullate serbe në Shkodër. Madje, jo më larg se sot, ministri i jonë i jashtëm është shprehur se nuk ka asgjë të keqe që të ketë një konsullatë serbe në Shkodër. Ministri jonë i jashtëm, spiun i Beogradit, spiun i shumë spiunëve, spiunazheve, një tradhtar kombëtar i cili ka çuar tani është dakord që marrëveshja e detit të shkojë në Hagë, i cili në 2009 ishte dakord që Greku të mirrte 40 km katrore hapësirë detare në detin Jon, ai është për në burg, zotëri, s'është për të drejtuar Ministrinë e Jashtme, por Shqipëria këtu është katandisur. A duhet lejuar, avokat, që të ketë një konsullat serbe në Shkodër? Ç'pun ka përse ça popullsie ka? Njëherë nuk kemi kufi toksor me Serbinë. E para, e dyta, ç'pun ka Serbia që do hap konsullat? Po që se do kërkonte konsullat, do ta kërkonte Mali i Zi. Po atje 50 e ca, 50, 60 serb janë në Shkodër. Për 60 vetat, jo më jo, nuk është konsullata jo. Ata do hapi një zyrë informacioni, një zyrë të shërbimit sekret serb atje, nuk e kanë për konsullat. Dhe justifikimi që bën ky, ore ky na ka tradhtuar në të tëra fushat, ore ça bëjnë këta shqiptarë më, janë vetë apo s'janë një? Ça bëjnë? Nuk e shikojnë që ky është tradhtar, nuk e shikojnë që ky është armik i këtij vendi. Ça presin më? Pra ai i bën të tëra këto me qëllim që të detyrojë qytetarët të marrin armët. Këtë nuk ka budalla që se kupton. Shpresoj që amerikanët, Amerika, Turqia, Italia, Gjermania, Austria, t'i thërresin mendjet dhe t'i thonë stop, se deri këtu të duruam, tani qëro. Se ndryshe shqiptarët do marrin armët, ta dini. Nuk janë kaq të pacip dhe kaq të panderë shqiptarët sa të shes gjithçka ai dhe shqiptarët të rrinë të bëjnë se i. Jo. Dhe fakti që janë ngritur bashkit kundër kësaj politike antikombëtare që po bën kyja, tregon që ky i ka kaluar të tërë kufit e tradhtisë dhe të poshtërsisë dhe të krimit. Ndaj, kërkoj nga ambasada amerikane dhe nga shteti amerikan, nga Gjermania dhe nga shteti gjerman, ambasada gjermane, nga ambasada austriake, nga ambasada turke, nga ambasada italiane, se s'kemi të bëjmë, do të drejtohemi tërë atyre që kemi miq tani, që mendojmë se i kemi miq, që të ndihkojnë dhe të qërohet ky nga pushteti, se ky po e çon vendin në vëllavrasje, në luftë civile. Avokat, do të diskutoj me ty edhe lidhur me reformën territoriale. Kjo reformë ka, le të themi, sjell shumë pakënaqësi në disa prej bashkive, të cilat sipas një draft reforme nuk do të jenë më bashki, por do ju bashkohen edhe bashkive të mëdha. Madje ka pasur edhe protesta në disa zona dhe është rritur deri aty sa të digjeshin edhe disa testere të Partisë Socialiste. Besoj se i keni parë dhe lajmet për disa bashki të cilat nuk do të jenë më. Çfarë do të thotë kjo reformë për Shqipërinë dhe a është kjo reformë fakt që i duhet vendit ton apo duhet të ishte hartuar më ndryshe? Ky është dënim me vdekje për shumë zona të thella rurale, malore, Shqipërisë, të cilët, për shembull, do marrim bashkinë e Memaliaj, që ka rreth 60 fshatra atje rreth e rrotull. Tani, po që si ai do shkri bashkinë e Memaliajt, fshatarët e Buzit, të Luftinjës, të Krasit, atyre fshatrave të thella në kufi me Beratin, do t'u duhet edhe dyfish i kohës për t'ikur nga Memaliaj për të vajtur në Tepelen apo në Gjirokastër, siç kanë qejf këta ta bëjnë. Problemi nuk është aty, zotri. Problemi është tek urdhri që ka marrë Çifuti Edi Rama nga Çifutistani për t'i detyruar shqiptarët të ikin, të lënë vendin. Se nuk ka interes askush nga ata që të bredh, duke pasur pushtetin të. Te dera e shtëpisë, të vejë ta kërkojë me kilometra të tëra larg, duke humbur punë, mundim, djersë, para e tjera e tjera. Është veprim shumë kriminal. Dhe ai sharlatani që po qeveris, ai plehri njeri, ai llumi i shoqërisë shqiptare, ai gjiriz haleje, që quhet Edi Rama, ai tha: "Nuk pyes nga protestat, unë këtë vendos parlamenti", tha. Që do të thotë, parlamentin e ka në dorë të tij, sepse e komandon ai parlamentin, e ka organizat partie dhe e komandon ai, nuk diskutohet fare. Atje s'ka burra që të dalin kundër tij dhe t'i thonë ç'është kjo që po bën. Kështu që ka mbetur vetëm një gjë. Me të tëra veprimet që bën ai, ai po i detyron shqiptarët që të shkojnë drejt kryengritjes armatosur. Dashtë Zoti të ketë dikush që t'i thotë këtë nuk e bën dot. Dashtë Zoti që policia e shtetit të mos i përgjigjet këtij krimineli, se ky po e çon popullin në luftë. Ky po e çon popullin në vëllavrasje. Ky është anti-shqiptar, ky është antikombëtar, ky i ka të tëra të zezat. Ky, domethënë, çdo orë e qëndrimit të tij në karriken e kryeministrit është vdekje e Shqipërisë. Prandaj urgjentisht duhet të qërohet nga pushteti. Urgjentisht, nuk ka kohë, nuk pret puna. Avokat, edhe disa kryetar bashkie të Partisë Socialiste kanë dalë kundra këtij vendimi, le të themi, ose propozimit të grupit Partisë Socialiste për këtë reformë territoriale. Do presim të ngrënë popullin në protestë. Ata të Këlcyrës thanë kështu, do bllokojnë rrugën dhe nuk do shkojë njeri në Përmet. Shpresoj ta bëjnë. Se s'ka ç'u bën. Atyre s'ka ç'u bën. Por në këtë rast unë kam prapë një porosi për policinë e shtetit. Vëllezër të policisë, djemtë tanë që shërbeni në policinë e shtetit, që e mbani shtëpinë tuaj me një rrogë qesharake. Mos hyni në gjak me popullin, se mjerë ju. Nëse shikoni që u jepet një urdhër i tillë për të dalë, për të goditur, për të qëlluar mbi qytetarët, lini kapelat në vend, mbushini me e di vetë, e dini vetë juve çfarë do t'i mbushni, duke u hequr simbolet, i mbushini me fekale dhe dërgojani kryeministrit në zyrë, por mbasi duke i hequr simbolet. Nuk e di ç'marrëveshje ka Edi Rama me atë presidentin e Francës. Por që është arrestuar atje, do të thotë që ata kanë zbatuar një kërkesë, një urdhër të Interpolit shqiptar për ta arrestuar. Nëse do ta ekstradojnë në Shqipëri apo jo, kjo varet nga marrëveshja që do bëjë Rama me Macronin, për arsye sepse ai di shumë gjëra. Dhe ai është një bombë me sahat për qeverinë shqiptare dhe për politikën shqiptare. Ai është personi që shënoi me zero videon e Dritan Priftit me Ilir Metën, se këta janë të paskrupull, këta, por e këta kanë, kur kanë pushtetin, këta e bëjnë të tëra se s'u kërkon njeri llogari, sepse do jemi atje ku kemi thënë gjithmonë, këtu gjithçka është tek drejtësia. Nuk funksionon drejtësia. Drejtësia është drejtësi partiake, është në kontrollin e partisë, është në urdhrat e partisë, nuk bën dot asnjë gjë pa urdhrin e partisë dhe gjykatat janë kthyer në organizata bazë partie siç kanë qenë në kohën e Enverit. Eksaktësisht, pa hequr një presje. Se po të ishte drejtësia drejtësi dhe po të kishte prokuror me të vërtetë që të jenë roje të interesave të shtetit, i pari që duhej arrestuar është Edi Rama për gjithë këto afera që kanë dalë dhe nuk jep askush llogari. Tallet Sali Berisha me atë aferën e klubit Partizani, sepse ai pas ka qenë krimi më i madh Sali Berisha, dhe nuk thonë që Sali Berisha shkatërroi të gjithë bazët ekonomike industriale të Shqipërisë. E shkatërroi çoi për skrap. Do të thonë, krim të tillë nuk mund t'i bëhet asnjë shteti, vetëm lufta ta bën një krim të tillë. Pushtuesi. Po ne pushtuesit jo vetëm që s'ta bën gjë të tillë, por edhe na ndërtuan qendrën e Tiranës, italianët. Kështu që vemi nga vemi do vemi te drejtësia. Drejtësia, zotëri, është drejtësi partie. Merr vendime vetëm në bazë të urdhrave që vijnë nga Komiteti Qendror i Partisë Punës Socialiste e Rilindëse të Shqipërisë. Avokat, në fakt, nga hetimet e deritanishme është zbuluar dhe një kështjellë e blerë në Francë nga Ermal Beqiri për rreth mbi 2 milion euro. Ta them unë, nuk e ka blerë për vete Ermal Beqiri, ai e ka blerë atë për Edi Ramën, ose për Sali Berishën, njëri nga këta dy, se s'e lënë ata të hajë ato miliona që ka marrë ai edhe të dalë pa lagur, harroje. Ai që t'i jep parat dhe t'i kërkon. Dhe o do t'i bësh, do t'i prish atje ku thot ai dhe do blesh ato që thot ai, për llogarit atij ose ndryshe e ke të humbur jetën. Por një pikëpyetje kam unë që s'e kam mësuar dot deri tani. Ku ishte ky central bërthamor që e paska filmuar edhe paska fluturuar mbi të ky Ermal Beqiri i famshëm? Në Francë është, mbi Francë, ai në një zonë të Francës, ai po pilotonte mbi një central bërthamor Po dhe tani prandaj që ai u shoqërua nga avionët ushtarak francez. Ah, kështu se këtë nuk e kam thënë. Pra, ai është Picasso që po fluturon mbi një central Zonë bërthamor dhe central ata e kanë dhe shoqëruar e prandaj kanë ulur. Po, e kanë Dhe ulur prandaj është forcat arrestuar. ushtarake franceze, po. Prandaj është arrestuar. Dhe Dhe më pas ka prandaj rezultuar se është shpallur në kërkim. Pra, fillimisht ai është arrestuar se shkeli ligjet franceze. Po. Ah, kjo ka rëndësi të madhe, pra nuk është arrestuar se e kërkuan këta tanët. Jo, ideja Është është arrestuar? që ai është arrestuar sepse përmes një avioni ka pilotuar si për një centrali bërthamor dhe normalisht ushtria franceze është vënë në alarm, ku përmes disa avionëve ushtarake kanë shoqëruar dhe e kanë ulur, e kanë detyruar që të ulet dhe më pas të vihet në arrestim. Më pas i është komunikuar edhe vendimi i gjykatës së posaçme të Shqipërisë për masën e arrestit me burg lidhur me dosjet e AKSHI-t. Pra, mbasi e arrestuan ata, jo se u kujtuan këta tanët dhe e kërkuan dhe u dhanë ata, u arrestuan, që ndajmë gjëra. Për këta tanët ai do vazhdonte të ishte i lirë në qoftë se nuk do kishte shkelur hapësirë atë mbi atë hapësirën e centralit bërthamor francez. Pra, nuk është merit e Interpolit shqiptar, as e gjykatës shqiptare. Thjesht atë budallo kujti ose ndonjë urdhër që nuk e di, nuk di nga kush e ka marrë, se spiunët punojnë për shumë qendra spionazhi, e zbritën, e arrestuan dhe kaq. Megjithatë, Ermal Beqiri nuk do vijë në Shqipëri, nuk do ta sjellin në Shqipëri, po ju them unë. Nuk do ta sjellin sepse nuk do këmbgul drejtësia shqiptare, nuk do këmbgul shteti shqiptar, sepse nuk i duhet këtu Ermal Beqiri Edi Rama, se po të vi këtu ka probleme të mëdha me të, ai edhe Salihu edhe të tërë këta, sepse ai ka pasur çelësin e shtetit në dorë. Zoti Islami, po sa i përket çështjes së detit, çfarë pritet të ndodh në Hag dhe a ka shanse që Shqipëria ta fitojë, le të themi, këtë Absolutisht çështje? asnjë shans. Asnjë shans. Pikërisht për atë e kërkoi Greku që të vejë në Hag, sepse në Hag janë çifutët e Hagës që vendosin të ashtu quajturën drejtësi, se s'ka drejtësi atje, atje ka vetëm krime, dhe të marrë Greku atë pjesë që kërkon që ka naftë në fundin e detit, të cilën për herë të parë, ju e dini shumë mirë, e kam denoncuar në 2009, në 27 tetor në gazetën Sot. Për herë të parë në Shqipëri e trajtova unë problemin e naftës në fundin e detit, askush tjetër, edhe pse e dini. Pra, është tradhti e radhës. Ndaj them që sot lexova dhe atë shkrimin që kishte bërë ky nën admirali, si e ka ky denonconte sot marrëveshjen atë vajtjen në Hag, është absolutisht është tradhti kombëtare të shkosh në Hag, për një gjë që janë marrë vendimet edhe kufit janë vendosur me kohë. Shiko zotëri, neve po na shkelin në të tëra drejtimet. Greqia mban Artur të fuqimin Meçollari, e gjendjes. Artur Meçollari besoj. Meçollari, bravo, bravo. Artur Meçollari. Lexoj atë se është aktakuz direkte për kryeministrin. Ne, Greqia nuk na njeh kufirin toksor. Një, ne Greqia na mban në gjendje lufte me ligjin e luftës të Metaksait të 1940-ës, u bën dy. Greqia nuk ka nënshkruar asnjë marrëveshje për territorin dhe për kufijtë e Shqipërisë, u bën 3. Dhe ti kërkon tani të vesh të caktosh kufirin detar pa përcaktuar akoma kufirin toksor. Çfarë bëhet kështu more? O shqiptar, ngreuni mo, ngreuni se s'kam çfarë të them më tepër. Ngreuni ta përmbysim, u them, ngreuni. Avokat, ju kur thoni, ju bëni thirrje shqiptarëve për t'u ngritur, për ta përmbysur. Po në fakt, për të folur dhe pak për protestën, kemi parë që protesta po ka gjithnjë më pak njerëz, ndoshta për shkak të verës, ndoshta në shtator do ketë më shumë njerëz. Jo, ta them unë. Protesta ka kaluar si që nis dhe si që trajtuan dhe si që drejtojnë grupi i spiunëve të mikrofonit. Protesta ka kaluar në dorë të Saliut dhe të Edi Ramës, ka mbaruar ajo punë. Unë prandaj nuk vete më, se s'kam çfarë të bëj. E pash që atje gjithçka ka mbaruar, kështu që kot që të shkoj. Pse, avokat, ka mbaruar? Ata kanë më shumë se 60 ditë që po protestojnë. Nuk është protesta ajo. Po dalësh ti çdo ditë në shesh, protestësh? Përse dhe? Qa kërkon? Dorëheqjen e zotit Rama. E kanë thonë ata qa kërkon, qa duan të. Ai ka thënë shqip që nuk ja dorëheqjen. Këta qa do bëjnë tani? Dakor. Ai ka thënë troç, nuk ja dorëheqjen. Dhe nuk e dorëheqjen sepse ka... Mund të ketë më shumë njerëz. Po ja dolën dhe më shumë, pastaj ja dolën, pastaj çfarë? Mund të shkojë mosbindje civile, nuk i dim ne, nuk e di unë se çfarë mund të bëjnë protestuesit. Po them që duhet pasur dhe pak respekt për ata që kanë 60 ditë që protestojnë, mendoj unë, ë? Të lutem, ata s'dinë gjë fare se ç'po bëhet në prapaskenë. E unë e di mirë se ç'bëhet në prapaskenë me partiçka dhe me udhëheqësit e atyre partiçkave, me kryetarët e atyre partiçkave që janë gjithmonë kolon e 5 atje në protestë. Janë ata që e drejtojnë protestën, ande nga duan ata. Zotri, po të ketë protestë... Kush janë ata, avokat? Kush janë ata? Mos më kërko mua. I dim të tërë se kush janë. Nuk kam ndërmend të hap luftë me rrugecën që janë bërë kryetar partie. Di të them këtë që protesta është në dorë të Edi Ramës dhe Sali Berishës dhe të lakejve të tyre. Këtë di unë të them. Po që se do ishte protest me të vërtetë si duhet të jetë një protest dhe që të kishte kërkesat që ka çdo protest, atëherë duhet të kalonte me njëherë në mosbindje civile, gjë që se bëjnë se nuk ma ba se ka tjetër kush që i komandon dhe i frenon. Dhe i nxjerrin njerëz atje për të thënë ja ne protestojmë, ja protestove pastaj çfarë? Çfarë? Se deri tani asnjë rezultat s'ka ajo protest. Deri tani është zero. Se s'ka rezultat, avokat, ka sa dush rezultate. Për herë të parë në Shqipëri, avokat, për herë të parë në Shqipëri, u pa që mund protestohet edhe pa pasur mbështetje partive politike të mëdha. Jo, zotri, e di si ishte rezultati? Jo, jo, të lutem, të lutem. Rezultati ishte që doli Ilir Beqja nga burgu. Ky ishte rezultati i protestës. Po nuk doli se protestuan ata, avokat. Pa, unë nuk të thash se e nxorën ata, tani ti e kupton ironinë. Rezultati pra, rezultati ishte që, për mendimin tim, ka pasur, edhe sikur të mbyllet tani protesta, ka pasur sa të duash sukses, pavarësisht se ata sukses e quajnë edhe dorëheqjen e Ramës. Por për vetë faktin që kanë 60 ditë që protestojnë çdo ditë, kanë që për herë të parë u mblodhën njerëz pa pasur prapavi, le të themi, ose mbështetje, ose të sjell me autobus në Tiranë. Për herë të parë dolën qytetar me fëmijë, gra dhe qëndruan aty. Pra ka qenë një protestë mjaft e bukur, ne s'mund të themi tani që protesta s'ka arritur asgjë. Shumë, shumë e bukur. Rama jepe dorëheqjen. Ma kaq e bukur që. Lena, mor, të lutem, mos më thyej. Avokat, ka protesta që vrasin më shumë me këtë që sa po kënduat ju, se sa me gur edhe me flakadan dhe me fishek zjarre. O, zotri, të lutem, të lutem, se nuk leon të më kaloj ujë në rrogos. Rezultati është zero, po të them, dhe njëherë tjetër. Asnjë rezultat politik s'ka. Asnjë ndryshim politik, asnjë ndalim të grabitjes dhe të vjedhjes së pronave, asnjë rezultat në drejtim të kthimit të pronave të qytetarëve. Te pronarët e ligjshëm. Asnjë Ligji rezultat investitorit në strategjik hapjen e- s'është më. Të lutem, të lutem, s'ka mbaruar. Asnjë rezultat në hapjen e zyrave të shtetit, në pritjen dhe përcjelljen e qytetarëve dhe në sqarimin e problemeve që kanë. Asnjë rezultat, zotëri, nuk ka deri tani. I vetmi rezultat ishte që Edi Rama tallet me shqiptarët dhe e nxori Ilir Beqaj nga burgu me atë organizatën bazë partisë që ka në drejtësi dhe tallet me shqiptarët. Tani pse doli Ilir Beqaj nga burgu? Doli sepse kishte kaluar afatet e gjykimit. Kush e ka në dorë ta gjykoj, zotëri? A e ka në dorë drejtësia? Drejtësia e ka. Pse nuk e gjykon? Sepse ka marrë urdhër që të mos e gjykoj, të kaloj afati edhe të bëj një vit burg e të marrë ato milionat që kanë marrë shqiptarëve. Këto janë rezultatet e protestës, të lutem. Deri tani po e theksoj me të madhe, rezultati i protestës është zero, zero. Avokat, si e parashikoni të ardhmen e kësaj qeverie? Me këtë popull kjo qeveri do jetojë 100 vjet. Dhe me këto lloj protestash. I bie të ndryshojmë popullin. Jo, i bie të ndryshojmë protestën, jo popullin, jo. Po si ta bëjmë Të protestën? ndryshojmë. Çfarë do të Ashtu ketë si ndryshe që kërkojnë protesta? Ashtë revolucion si që kërkon protesta për ditë dhe se ja varë njeriu. Ata thonë revolucion, revolucion, por se bëjnë revolucionin. E thonë me llafe. Por zotëri, si përmbyshen diktatura, më do më thoni ju, se unë nuk di në një mënyrë tjetër. Më thuaj që si përmbyshet një diktaturë. Vucic për shembull po ikën. Ku po vete? Pse gënjeni veten? Ai ka thënë ashtu, unë po të them çfarë ka thënë ai. Ka thënë që brenda disa javësh do jap dorëheqjen dhe vendin të çojnë zgjedhje. Po s'është i ke qeve, s'është i ke diktaturë dhe nuk duhet se ç'bën Vučići, se Vučići ka Rusin nga mbrapa, ka një mbështetje të fuqishme politike dhe ushtarake. Edhe shqiptarët s'kemi po që një kanë njerëz, Amerikën nga mbrapa. I kemi amerikanët nga mbrapa Shqiptar- ne apo si kemi? Absolutisht jo, ku i ke, ku janë? Ku janë? Avokat, Unë ne kam sapo kohë që miratuam nuk i një marrëveshje me mbi 300 milion euro për të marrë armatime nga SHBA. Dhe kjo Një një lloj turp. mbështetje është. Mirë, kënaquni ju se kënaqeni ju brez i ri me këto, prandaj jemi këtu në këtë gjendje. E di si Është ajo, opinion. ajo është një tërrime që ta japin, jo ta japin, që në fakt ato janë plekët tona, nuk janë të Amerikës, se ta jep me kredi dhe që do ta shlyesh atë kredi dhe me interesat e saj. Pra ne e marrëm pas shqypit me atë ta shqyet kredi. Jo zotëri, jo. Jo zotëri, jo, nuk është ashtu ndihma. Nuk është ashtu Çfarë do i- ndihma. Çfarë do ishte për ty një ndihmë nga amerikanët? Të ndërpres marrëdhëniet me njerë me Edi Ramën dhe me qeverinë e Edi Ramës. Me njerë, që nesër. Ne duan Shqipërinë. Po jo, mor jo, dhe Amerika na ka shitur të çifutët. Sepse është lobi çifut që e komandon Trumpin që bën dhe luftën me Iranin. Kjo është situata. Ku që vjen tharë dhe të pëjuthull. Ne, Amerika tani na ka lënë në dorë të Çifutistanit.